zhvillimi fundit është edhe takimi i kryeministit Kurti me kryetarët e komunave të vendit ton. Na tregoni se çka u diskutua dhe si shkoi ky takim, a ishte buxheti pikë kyçe e këtij takimi? Po, është vërtet se ishte një takim në vazhdim të takimeve të rregullta të cilat i mban kryeministri, po edhe ministrat e qeverisë me kryetarët e komunave, përkatësisht në kryetarët e komunave. Dhe sot gjatë këtij takimi temë diskutimi, njëra prej pikave ishte çështja e buxhetit, ndarjet buxhetore të cilat janë për vitin 2023, por sigurisht që mbrenda këtij takimi u diskutuan edhe një varg projektesh të ndryshme, të cilat paraqiten si sfida të komunave ndryshme dhe të cilat po bëjnë përpjekje që komunat e realizojnë. Në vazhdim sa i zënjeni prej kryetarëve të komunës, përkatësisht në kryetarët e komunës, paraqiten ato sfidat e tyre, e shprehen mendimin e tyre rreth ndarjeve buxhetore, dhe nga njëherë sado që krijohet përshtypja që ka pas lëshime në kuptimin e ndarjes buxhetore, ose nga njëherë si ka dalë edhe lajmi më herët që janë favorizuar disa komuna, si disa tjera janë dëmtuar ndarjet buxhetore, prapse prap del ajo që realisht ndarja buxhetore është që ndarje që faktikisht ju takon konform numrit të banorëve të cilat i kanë komunat, por nga një herë gatrohen projektet e ndryshme të nivellit qendror me projektet e nivellit lokal. Dhe më thonë, ju nuk mendoni shambull... që janë favorizuar disa komuna nga ana e qeverisë, ashtu si që edhe është përfolur? Po jo, se une vetëm edhe atu se du përmend në takim shambulli i komunës Shtimes, ishte Drenasi gjuese me numër matë madhë banorve, Shtimja me numër të vogël banorve, Shtimja ka buxhet matë lartë, mirë po nga ana e kryetarit komunës Shtimes u sqaruat çështja pse buxheti është më i lartë, për arsye se ishte projekti ndërtimit të qendrës për shëndet mendor në Shtime, që është projekti nivelit qeveritar. Por i cili projekt, domethënë me shumën buxhetore është bërë si projekt në komunën Shtimes. Gjë që u sqaruat që nuk qëndron ajo, për arsye se dihet mirë filli çila është formula e ndarjes buxhetore nëpër komuna dhe besoj që sa do që komunat gjithmonë ka nevojë për buxhet më tepër, unë mendoj që është një ndarje drejtë, që është bërë konform numrit banorëve dhe kërkesa dhe nevojat cilat i kanë komunat e Kosovës. E qartë. Zoti Bulliqi, një pik tjetër të themi, ose disa pika tjera që kishte kryeministri Kurti si kërkesa, ishin që të rrisin komunat shërbimet ndaj qytetarve, gjithashtu të jenë të kujdesshëm dhe transparent me shpenzimin e buxhetit komunal. A ishin këtu kërkesa të nevojshme, sepse a pyetja do më thonë shtrohet se a ka keq përdorime në këto pjesë dhe a ka ende komunat të cilat nuk harxhojnë shumë buxhet për shërbime ndaj qytetarëve të tyre. Shiqo tash mirë është që duhet përkujtuar kjo çështje për arsye se unë mendoj që komunat dhe kryetarët e komunave dinë detyrat e tyre dhe sigurisht që qëllimi i çdo njëri prej kryetarëve të komunave është që të ngrisin kapacitetet për dhënë shërbime së më të mira për qytetarët tanë. Se a ka forma të keshmenagjimit ose keshpërdorimit buxhetor, pra po është një çështje që ne nuk mund ta dim për arsye se dihet mirë filli që në çdo fund vit domethënë bëhet nga një auditim i financave publike që bëhet nga auditori i përgjithshëm, prandaj ajo është i vetmi institucion i cili faktikisht i nxjerrën pa gjitha ato lëshime eventuale cilat mund të bëhen gjatë menaxhimit të financave publike dhe besoj që në këtë aspekt